أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريمة إتاكوين الله عز وجل صلوات وسلامة بيغامير صلى الله عليه وسلم يمنى لجرات أراضس غا سيك لجرات بسيمة إي مسلمانت dhe së hyrjen në ligjrat do të atësekim definicionen e islamit pra në aspektin gjuhësor edhe në aspektin terminologjik gjithashtu do të atësekim definicionen e imanit në aspektin gjuhësor dhe aspektin terminologjik dhe pasaj do të kalojmë tek çështja e ibadetit se çfarë është ibadeti adhurimi edhe se si pranohet ki ibadet adhurim a ka kushte dhe a ka çështje obligative pra të cilat nëse njeriu nuk i vepron aty si pranohet asnjë adhurim kërshi Allahut azza wa jall. Sa i përket për kufizimit gjuhësor të fjalës islam, do thot el islam, islam gjuhësisht do më thënë nënshtrim, dorëzim dhe për ullje ndaj Allahut Azza wa Jall. Nërse në aspektin të në gjithë në fjala islam do thot dorëzim ndaj Allahut me të uhit, me besim, nënshtrim me bindin ndaj ti dhe largim nga shirku dhe idhëtarët e ti. Islami në kuptimin e përgjithshëm dhe kuptimin e veçantë. Sa i përket Islami në kuptimin e përgjithshëm do thot adhurimin ndaj Allahut Azza wa Jall, Azza wa Jall ndërmjet asaj që Zoti Xhellawala e ka ligjësuar që nga dërgimi i pejgamberëve deri në ditën e gjykimit. Pra, aspekti terminologjik i Islamit përgjithshëm është me adhuru Allahun Azza wa Jall, çashtu që ka ardhur, domethënë, që kanë ardhur pejgamberët e Zotit Xhellawala me këtë adhurim. Kurse në kuptimin apo aspektin e veçantë, pra Islami është me ato të cilët ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra të adhurohet Allahu Azza wa Jall, ti na shtromi Zotit ton Xhellawala, pra Allahu Azza wa Jall sipas asaj që ka ardhur me të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse sa i përket fjalës Islam, fjalës iman në aspektin gjuhësor do thotë dhe vërtetim dhe pranim. Pra, me vërtetu dhe me pranu se nuk ka zot tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kjo është aspekti pra gjuhësor i imanit besimit. Kurse aspekti i përgjithshëm tek dietarët është fjala e imanit është besim me zemër, shqiptim me gjuhë, veprim me gjymtyr dhe shtohet ky iman me binje ndaj Allahut Azza wa Jall edhe paksohet ky iman me gjunahe, pra nëse i bëhen gjunahe Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është për kufizimi i imanit edhe islamit në shariatin islam në shariatin e Allahut subhanahu wa taala. Andaj kalojmë tek çështja tjetër, pra ibadeti adhurimin. Për kufizimi i fjalës ibadet. Do thot në aspektin gjuhësisht për ulje dhe nënshtrim, ndërsa në aspektin terminologjik fetar do thot emër i përgjithshëm, pra për çdo gjë që e do Allahu Azza wa Jall, qofshin ato fjalë apo vepra, të dukshme dhe të padukshme. Kjo çështje quhet në terminologjinë e Islamit, pra ibadeti, ibadet, të cilën ibadet domthon Allahu muslimani ja bën vetëm Zotit subhanahu wa taala. Pra, definicioni i ibadetit, adhurimit në aspektin terminologjik do thot çdo vepër, fjalë të dukshme, të padukshme që do Allahu Azza wa Jall në Islam pra quhet el ibade ose adhurim. Shtyllat e ibadetit kanë thënë dietarët musliman janë tre. E para është el mahabbe, dashuria. Pra njeriu që e bën këtë adhurim ibadet duhet me bu me dashuri për kënd për Allahun subhanahu wa taala. Kurse kushti i dytë apo shtylla e dytë e ibadetit është el khauf, pra frika nga Allahu Azza wa Jall. E bën këtë ibadet se ka urdhru Allahu subhanahu wa taala që na me bë këtë ibadet, edhe këtë adhurim. Edhe treta është ar-raja, pra e bëjmë këtë ibadet duke shpresuar në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala dhe duke shpresuar se Zoti xhelle wala do të na shpërblej për këtë ibadet dhe për këtë adhurim. Andaj nuk pranohet ibadeti pa këto dy shtylla bazike. E para është el mahabba, dashuria, më bu ki ibadeti me dashuri, me jo pizorit, agjilimi, namazi, kështu më radhë, pastaj më bu el khauf, më bu kjo edhe me frik, duke pasur frikën se a thu valt kjo abi ibadet, a du të më pranohet ajo, edhe treta është me pas shpres, pra se këtë ibadet Allahu Azza wa Jall nuk në qëmë poshtë, edhe me lejnë e Zotit Gjellewale, Allahu Subhanahu wa Taala në pranohet. Këto ishin tre shtyllat e ibadeti, pra frika, dashuria dhe shpresa në Zotit Gjellewale. Se përket kushtet e vlefshmërisë ibadetit adhurimit. Andaj nuk pranohet asnjë ibadet,
asnjë adhurim të Allahu Azza wa Jall, pra pa i plotësu dy kushte. Kushti i parë është el ikhlas, sinqeriteti apo qiltërsia. Allahu Azza wa Jall ka thënë Kur'an: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din." Dhe nuk jeni urdhëruar pra ndryshe me adhuru Allahun Azza wa Jall, përposa me adhuru Zotin Subhanahu wa Ta'ala me adhurim të qiltër, të sinqert, edhe të pasër vetëm për Allahun Azza wa Jall. Për çdo vepër që bëhet jo me sinqeritet, apo për dikën tjetër, e jo për Allahun Azza wa Jall, e jo me sinqeritet, ajo vepër pra është e refuzuar në Islam, edhe ajo vepër pra nuk është e pranuar te Allahu Azza wa Jall, sado qoftë ajo vepër në sytë njerëzve e madhe, edhe sado qoftë ajo vepër në sytë njerëzve e bukur, tek Allahu Azza wa Jall, kantari i vlerësimit të veprave është ky, domthon sinqeriteti, dhe të bëhet kjo vetë vetëm për hir Allahun Azza wa Jall. E dyta është, duhet të bëhet kjo vepër sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë çështje argumenton fjala e Allahut Azza wa Jall, fjala e pejgamberit alayhis salam ku thotë: "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd." Pra kush shpik diçka në fen ton që s'është e pjesë e fes, ajo çështje është e refuzuar. Ibadeti apo ibadeti adhurime që ja bëjnë robët Allahut Azza wa Jall është dy lloje. I parë është ibadah kaunia. Edhe i dytë është ibadah shar'ia. Se përket pare dhe thot ibadet natyror, edhe i dytë është ibadet apo adhurim shëriatik. Qëka në kuptoj me ibadetin natyror, për kufuzimi ibadetet natyror dhe thot, është në nështrimi ndaj ligjeve që i ka bërë Allahu Azza wa Jall në natyr. Dhe kjo lloj ibadetit përfshin të gjitha krijesat, qofshin besimtar apo jo besimtar, të devotshëm apo gjunahqar. Allahu Azza wa Jall ka thënë lidhë me këtë çështje: "In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rrahmani abda." Ska krijes që gjendet në tokë dhe në qiej e që të mos i vi si rob para Zotit Xhelle Uala. Andaj kësaj çështje i nënshtrohen detyrimisht njerëzit Allahut Azza wa Jall. Edhe pse disa njerëz duke dashur me u emancipu, kur i shofi njerëzit duke hedh bërdhog natyrë ose duke e kesh përdorë natyrën duke bërë dëme, ata thonë që ka mananim natyra dhe kështu më radhë. Natyra nuk është Zot. Zoti natyrës është Allahu Azza wa Jall. Andaj muslimani duhet me ju friksu Zotit nga mos hedhja e bërdhogët në për natyrë. E jo me ju friksu natyrës, ajo mos me ju friksu njerëzve që njerëzit mos për e shohin. Për kufizimi i badeti qëretik, pra kishte i badeti natyrorë, që të gjitha krijesat pra i nështrohen Allahut Azza wa Jall dhe ki përfshin çdo krijesë, besimtar dhe jo besimtar, të devotshëm dhe gjunaçar. Allahu Azza wa Jall tha: "In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rrahmani abda." Ska krijesë që gjenden në këtë tokë edhe në qiej e që të mos i vi Allahut Azza wa Jall si robi Zotit Xhelle Uala. Sa i përket llojit të dy të adhurimit, është ibadeti shariatik. Dhe për kufizimi këtij ibadeti është, domethën është ibadet fetar, nënshtruim ndaj urdhëve të Allahut Azza wa Jall aspektin e legjislacionit islam. Dhe ky lloj ibadeti është i veçantë për atë që i bindet vetëm Allahut Azza wa Jall dhe pason atë me të cilin kanë ardhur të dërguarit e Allahut Azza wa Jall. Pra kjo është definicioni i ibadetit shariatik. Allahu Azza wa Jall i ka lavdruar robët e vet në Kur'an dhe ka thënë në surën El Furqan: "Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna." Robrit e të gjithë mëshirshmit Allahut Azza wa Jall janë ata të cilët ecin pra me modesti, ecin me modesti e jo me një mallsinë e tokën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Rregull i rëndësishëm për një shmërinë e ibadetit, që këtë ibadet që e bën me bo vetëm për Allahun Azza wa Jall. Kanë thënë ulemaja, rregullat si vjen: çdo vepër që është ibadet i adhurim, nëse i kushtohet Allahut, është besim të uhid. Ndërsa nëse i kushtohet dikujt tjetër pas Allahut Azza wa Jall, është shirk i lutari. Shembull praktik është therrja e kurbanit që e bëjnë musliman në kurban bajram ose edhe për qef. Kjo therrje e kurbanit, nëse bëhet vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall, kjo shpreh njësimin e Allahut Azza wa Jall nga robi i ti. Dhe ky është prej ibadeteve, adhurimeve më të veçanta që i donë Allahu Azza wa Jall. Për të arsye,
Allahu Azza wa Jalla i është dërtu pejgamberit alayhi salam dhe duke thënë fasalli li rabbika wanhar. Ty o Muhammed, falu dhe therr kurban vetëm për Zotin ton. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lah. Thuaj ty o Muhammed, namazi im, kurbani im, jeta jeme, vdekja jeme është thjesht vetëm për Allahun Azza wa Jall, la sharika lah, i cili nuk ka shoq në adhurim. Allahu Azza wa Jall, pra na sjellon këtë çështje edhe më shumë në Kur'an dhe thot: "Wa ibudullaha wa la tushriku bihi shay'a." Urdhër i prerë. Adhurojeni vetëm Allahun Azza wa Jall dhe mos i shoqëroni asgjë Allahut në adhurim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Ka dhën urdhër të prerë, vendim të prerë Allahu Azza wa Jall që të mos adhuroni askën tjetër dhe asgjë tjetër përveç Tij Xhallahu Ala. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum aleikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Thuajun ti o Muhammed, e jani t'ju lexoj, o fjala i tharve të librit, krishterëve dhe jehudive. E jani t'ju lexoj çfarë ju ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall, që të mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim. Shembuj praktik se si mu kuptu ibadeti dhe dallimi i tij nga pranimi dhe mos pranimi, dallimi i tij nga njësimi dhe idhujtaria është si vjen. Për shembull, duaja, lutja që i drejton besimtari Zoti Xhellahu Ala është adhurim, ibadet, prej adhurimeve që janë të veçanta në Islam. Edhe duaja është kurora e adhurimit. Pra ashtu ka thënë pejgamberi alayhis salam, "Ed-du'a mukhul ibada." Pra duaja është kurora e ibadeteve dhe adhurimeve që i ja dedikon robi Allahut Azza wa Jall. Nëse robi i lutet sinqerisht vetëm Allahun Azza wa Jall, duke e ditë që Allahu e dëgjon, duke e ditë që Allahu e sheh, duke e ditë që në dorën e Zotit është zgjidhja apo pranimi i lutjes, kjo është ibadet madhor që robi ja bën Allahut subhanahu wa taala. Mirpo, në të kundërtën e kësaj, nëse duaja bëhet për dikën tjetër jashtë Zotit Xhellahu Ala, atëherë kjo është shirk, është idhujtari. Pra, nuk lejohet muslimani me lut askënd, as me shku tek vorrë të vdekurit, as me shku në përtejqe, ap në përvende, duhet vetëm me lut Allahun Azza wa Jall. Nga se Zoti e dëgjon lutin e ti, edhe pranon lutin e ti. Për të asiju ka thënë Allahu Azza wa Jall në përfundimin e ajeteve të agjërimit. Një ajet para se me përfundu këtu ajete, Allahu thotë: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Kur të pyesi në robët e mi ty o Muhammed për mua, thuaj, domthon unë jam afër. Pa thën, thuaj. Andaj ibadeti i duas është i veçantë dhe duhet besimtari musliman me jabo vetëm Allahu subhanahu wa taala. Kjo është shembull në lidhje me duan. Kur është duaja ibadet, edhe njësim, edhe kur është duaja shirk dhe idhujtari. Sa i përket frika, frika ndaj Zotit është ibadet. Pse muslimani e fal namazin se friksohet mos me dënon Zoti vet? Pse muslimani nuk e pije alkoolin se friksohet se Allahu ka bu haram e dënon? Pse muslimani nuk thirr kurban për dikën tjetër poshtë Zotit se friksohet se Allahu ka ndaluar gjë të tillë? Pra, nëse ai jeton me kët frik, atëherë kjo frik është ibadet për të dhe shpërblehet para Allahut Azza wa Jall. Nëse kjo frik i kushtohet dikujt tjetër përveç Allahut Azza wa Jall, kjo frik është shirk edhe idhujtari, Allahu na ruaj. Qof mu friksu, do më honë ekstrem për gjinve, ekstrem për magjistarës, apo ekstrem për dikujt për krijesave të Allahut Azza wa Jall. Muslimani duhet me ju friksu vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, nga se ka thonë për të tjerët, fele të khafuhun, mos ju friksoni askujt, va khafuni in kuntum mu'minin, ka thonë Allahu Azza wa Jall, friksoni vetëm Allahut Azza wa Jall, nëse mendoni që jeni besimtar, edhe nëse mendoni se jeni prej atyre që e njësojnë Allahun Azza wa Jall në ibadet dhe adhurim. Zotimi është ibadet, pra mu zëtu diçka, mu betu diçka është adhurim. Nëse i kushtohet dikujt tjetër, përveç Allahut Azza wa Jall, pra është shirk dhe idhujtari. Thërja kurbanit thamë është ibadet, dhe nëse i kushtohet dikujt tjetër jashtë Allahut Azza wa Jall, kjo thërje pra nuk pranohet, edhe është thërje që e cila do më honën refuzohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Për fundin e kësaj ligjate, në fillim thamë pecek me definicionin në aspektin gjuhësor edhe aspektin terminologjik islam të islamit, e cekëm. E cekëm aspektin gjuhësor dhe terminologjik të imanit.
Mirë, cilo dalimi mes islamit dhe imanit dhe ihsanit, edhe cilë është lidhja ndërmjet imanit, islamit, ihsanit. Djetarët kanë thënë, me fjallën islam, kemi për qëllim, do më honë nëse vjen, do më honë këto gjëra vinë së bashku, atër kanë këto kuptimet veçanta. Për shembol, nëse vjen në islam, njerë vjen islami, imani, ihsani, atër kanë këtë kuptim. Me fjallën islam në këtë rast, kemi për qëllim veprat e dukshme, që i bën njeriu, që i shofi njerëzit, dhënja zekatit, falja namazit, edhe kështu më radhë. Kurse me fjallën iman, kemi për qëllim këtë rast, çështjet që cilët janë të padukshme, që nuk i din askush përveç Allahut Azogjel, për çështjet e padukshme është, se njerëzit mendojnë që je musliman, mirë po ti mrena në gjoksin tonë mundesh me fshi, i dhujtarin apo kufrin, mundesh me fshi, urrejtjen dhe islamin, edhe kështu më radhë. Pra kjo është e padukshme. Edhe treta me fjallën ihsan këtë rast është shkalla më e lartë e fesë islame. Për këtë arsye, këto gjëra kur përmenden, domethënë tre këto kur përmenden vetmas e kanë këtë kuptim. Kur Islami përmendet vetmas, hyn në të dhe imani. Kur përmendet vetmas imani, hyn në të dhe Islami. Kur përmendet vetmas Islami, ihsani hyn në të dhe Islami dhe imani. Pra kemi dy lloje, tre lloje të kategorive të muslimanëve. E para është muslim, që do thot musliman. Dhe këtë kategori hyn të gjithë ata të cilët, domethënë, kanë thonë shahadetin dhe e llogaritën veten musliman. Mirë po bojnë gjunahe edhe nuk i rrin gati pra shumicës së veprave fetare. Këta janë musliman përderisa nuk e mohojnë ndonjë gjë që e ka urdhëruar Allahu Azza wa Jalla ose nuk mohojnë diçka prej pjesëve të Islamit, qoftë ajo fjalë apo vepër që llogaritet në Islam kufër apo shirk apo ndonjë vepër që janë nxjerrë nga feja. Kjo është musliman. Mbetet në shkollën më tul të Islamit, përderisa nuk qet diçka që ja prish fenë. Pastaj është mu'min, besimtar. Kush është besimtar? Është një grad më lart se grada e muslimanit, mu'min, musliman besimtar. Pra besimtar është një grad më lart se muslimani. Çka bën ki besimtar? Ki besimtar i kryen farzët edhe largohet nga gjunahat që i ka ndaluar Allahu Azza wa Jall. Edhe e treta është muhsin, është bamirs. Ky bamirs është edhe musliman është, edhe është besimtar, po edhe është bamirs. Çka bën ki? Ki përpos që i kryen farzët, përpos që i largohet nga haramet, ky kryen edhe gjëra vullnetare në fenë e Zotit. E për atë arsye kjo është grada më e lartë muhsin. Përpos që jep zekatin, jep edhe shumë sadaka brenda vitit. Përpos që agjëron namazonin, agjëron nafile, kjo është muhsin, grada më e lartë e Islamit. Edhe përpos që ndalohet nga haramet, ky nuk bën edhe gjëra të lejuara në Islam nga frika se mos po bjen në gjuna ose nga frika që mos po vjen nesër ditën e gjykimit, edhe Allahu më pyet wa amma bi ni'mati rabbik. Thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im, e që Allahu nesër më pyet pra për begatit që e ka dhënë Zoti nga frika largohet. Për shembull, thuhet për Imam Abu Hanifa rahimahullah, pra kur ka treguar ders ligjërat, atërës kanë qenë kushtë komoditet, kështu ka dalë natyrë më majtë dersin, ligjëratë të mësimin zanzët vetë. Edhe aty afer ka qenë një pëmë, edhe normal kam mbretru në moti i nëzët. Edhe Abu Hanife duke ligjëru temën, dersin, mësimin zanzët vetë, filloj me u djersit se nëzët. Në kushtë për nëzënzëve, intervenoj në dyrhyri, dhe Abu Hanife normalisht mendoj që ka pytje. Edhe i tha urno, pyt, çka nuk po kupton? Thot, o hoqë i deruar, e kuptova mësimin dersën dhe ende jam duke e kuptuar, kërkoj falje për ndërprerje, mirë po pse s'po afruash me hin gat pemës me të kap hija edhe mos mu djersit? Ama Ebu Hanife ka qenë zahid, ka qenë i dalluar, për të arsye se shumica umetit e pasoni atë. Pse, çka tha Ebu Hanifja? Tha, kom frik që kjo do të bëhet argument shtesë kundër Zotit që Allah më mëndenu, edhe ku të mpyse Zotit e kish vizu këtë begati shtesë, çka ki, për çka kish vizu? Andaj thot, kom frik që ditën e gjykimit Allah mos më mpyt për këtë begati. A ka pas haram me him pe me Abu Hanifja, me i bo hije, se ka pas haram, të leju me ka pas. Pse se ka po? Nga frika që mos pështohet shumë numri i të mirave, e tani ku dole para Zotit, mos nështë s'ka gjevap për gjigje, se këtu të mira ku i ka shvizu dhe që ka shvizu, imam Abu Hanifja Allahu e mëshiroft. Dhe për këtë arsye, për këtë modesti, për këtë thjeshtësi, për këtë dije,
për këtë punë që ka bërë për dinin Allahu Azza wa Jall, Zoti Xhella Wala ka bërë që sot pra edhe deri në kiamet me qenë me dhëbi i tij më i pasuar, mendimi i tij më qenë më parsuar tek legjislacioni islam apo fiku islam. Pra me neve sot ishte tema ibadeti. Pra edhe se ky ibadet nuk pranohet pa i plotësu disa shtylla edhe disa kushte. Pra prej kushteve që ky ibadet nuk plotësohet, duhet patjetër që me i plotësu dy kushte. I pari kusht ke, pra dhe të bëhet për hir të Allahut Azza wa Xal me sinqeritet. Kushti i dytë pra ishte të bëhet ibadeti, pra sipas porosive dhe sunetit të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dhe treguam që ky ibadet ndahet dy lloje apo dy grupe, ibadet natyror që do thotë njerëzit i nënshtrohen ligjeve të Allahut Azza wa Xal, edhe nuk kanë dorën të asgjë të gjitha krijesat pa dallim besimi rase ngjyre, kurse ibadet sheriatik disa krijesa e qojnë vend këtë ibadet, ajo është adhurimi i Allahut Azza wa Xal, dhe disa krijesa nuk e qojnë këtë ibadet në vend të Allahut Subhanehu ve Teala. Dhe për fund tregum që shtyllat e ibadetit janë, e para është el khaufu, pra me bo këtë ibadet me frikë se Allahu Azza wa Xal, pra ka më napyt për këtë ibadet, el mahabbe, me bo këtë ibadet me dashuri se Allahu ka bo obligim edhe nuk e ka bo shkele shka, pra me bo edhe me dasht adhurimin, qoft namazin që e fal me bo me zemër, me dasht, qoft agjërimin që e duke agjëru, pra me dasht me zemër edhe jo me bo vetëm për pse po thonë të tjerët apo Allah në hajt me bo për sefasi. Edhe e fundit është arraje, pra me bo ibadetin adhurimin duke shpresu që me këtë ibadet adhurim e fiton kënaqësinë e Zotit tonë edhe mëshirën e Allahut Subhanehu ve Teala. Për këtë arsye gjejmë hadithe që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shembull ka thënë për agjërimin: men sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e agjëron Ramazanin, çka? Imanan, me besim plot që Zoti jam po urdhëron me agjëru. Wa ihtisaban, edhe me bindje të plot edhe shpresë të madhe se Allahu këtë ibadet pra ka më na shpërbly. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, pra i falet e kaluara nga gjunat e vogla. Men qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kush e fal namazin e teravis, namazin e natës në Ramazan, me bindje se kjo është pi Zotit edhe me shpresë se Allahu ka më na shpërbly këtë mundi, i falet e kaluara ti për gjunat e vogla. Men qama lejletul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kush e kalon natën e kadrit me namaz vullnetar nafile, duke ditë se kjo këtë gjë do Zoti edhe Allahu Azza wa Xal pëlqen na me bo, edhe me shpresë se Allahu s'ka më na çu mundin poshtë, pra i falen mëkatet e kalura. Dhe krejt kështu vlen për të gjitha ibadetet dhe adhurimet. Andaj ibadetin, adhurimin që e bëjmë duhet maksimalisht me u mundu me u bo me sinceritet, me u mundu me u bo ashtu si që ka urdhru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E le Zotin Xhellewala që çdo adhurim që e bëjmë ta bëjmë vetëm për hir Zotit Xhellewala, ta bëjmë ashtu siç ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E le Zotin që këto ibadete dhe adhurime që po i bëjmë mos janë argument kundër neve nesër para Zotit, por të jenë argument që na me fitu mëshirën Allahun Azza wa Xal edhe faljen e tij Xhellewala. Deri në takimin e ardhshëm, ju lënë në kujdesin Allahut Azza wa Xal, ju dëshiroj agjërim të pranuar dhe të lehtë. Zotit i dhe më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.